Nonat, si nonat. Ok, poc. Se frico un pacte. Ok, poc. D'acord. Po era, çfarë thoshte era? Apo, se kishte më një farë era? Vazhdonte me ato gajimigji. Jo, jo. Era është për kontra se është involvu me gjithë shka që ndodhë një të në temë, një të së gjithë. Për di që përbën hajgare. Po, përbën hajgare, jo sa kamerë, o kapë. Për di që përbën hajgare. Hajgare. Ok, era si ka shënë. Qëfar mendimi ka pasë në vendimi që ti ke marë për ndarin të ndërë me Robertin? Po, era gjithmonë me bo matë mirën, matë shëndetshmen për dy palet, edhepse edhe ajem ka thonë që aje sigurt, kujdes, edhe Rene në dënë shumë, edhe Rene atë e dënë shumë. Edhe gjithmonë ka thonë kujdes me vajzën, për në aspektin tënë me Robertin bënë qka dush, po me vajzën e pasë që kujdes. Bravo, bravo, era. Po, do të dhja pak më shumë e qësë të futim në kohë, ura dhe po plasim. Mardhënja e erës me Robertin si është? Po, ka qenë gjithmonë shumë e mirë. Edhe në momentin kërë ndatë? Po, pastaj, jo, si kërë kemi qenë bashkë. Sepse për shumë du të mani shemull, kërë ndatë Donali nga Bora, mardhënja ime me Bora nuk ishte fare e mirë. Po, sigurisht që jo. Sigurisht që jo. Sigurisht që jo. Po, normal. Se aty ma shumë prekën të afërmit, vla, motrat, se sa ndoshta dhe ti vej. Po, sot si është mardhënja erës me Robertin? Êshtë okej? Êshtë okej, mardhënje korekte. Ata e në mirë. Okej, ndakor. Po, mirë, po, okej, po si ju përconë për portale, gjithë historia juaj? Atë ka bezdisur? Kjo është shumë mediatike, sepse gjithëmonë kjo është me losë në ndë njërë. Kur dy persona janë persona publik, është ndarja gjithëmonë bëhet publike dhe gjithëmonë është akuma me vërstirë që ti të kesh atë privatësin të ndë. Po, me thonë drejten saj përket jetës tem personale, nuk merëna me portale, nuk më interesën. Sepse dë vërtetën e dim vetëm ne. Yes, po. Apo jo. Apo jo. Pa pjede si po. Apo jo. Apo jo. Oke. Shtu që për portale, zakonisht kur hymë interesën kritikat që ka të bëj me kong, me profesion, me marrë ndo një këshil, ku kam ga bu, që ka muj me bo ma mirë. Kjo më interesën. Ndërsa për jetë për private jo. Oke. Hej, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më Le Të Flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okay? Love you!